Shtëpia Muzeu i Kadares është e hapur për publiku, ndërkohë që kamera e vizionit e pasdites ka shkuar aty. E ndjekim, ndërkohë që vazhdo të shihemi nesër. Mirupafshim. Shikues të dashur të pasdites, në 85 vjetorin e lindjes së shkrimtarit të madh Ismail Kadare, ne kemi ardhur sot në shtëpinë e tij studio dhe na pret drejtoresha e shtëpisë, Brisilda Trako. Brisi siç e thrasim. Brisi, të falenderoj shumë që na hapi derën e studios. Është një kënaqësi. Megjithatë, kam përshtypjen se ka shumë detaje për të zbuluar nga kjo shtëpi apo jo? Shumë. Bashk do i zbulojmë hap pas hapi, edhe ku mund të flasim dhe pjesë nga jeta e Kadares, por dhe pjesë shumë interesante të shtëpisë dhe të Tiranës atë saj kohë, sepse janë ruajtur shumë element. E vërtet. Pra bëhet fjalë për një shtëpi studio e cila ka një vit e gjysmë që është në funksion dhe e hapur për të gjithë vizitorët, qoftë shqiptar apo të huaj. Po, dhe të huaj ka shumë. Domethënë gjë e parë, domethënë sa vinë në Tiranë i interesohen për pjesën e shkrimtarit Kadare. Juve keni hapur dyert për vizitorët? Kemi hapur, po, këtë ditë kemi menduar që të gjithë vizitorët të kenë hyrjen falas, të gjitha grup moshat, për të pasur akses edhe për të njohur më shumë me jetën e shkrimtarit. Ndërkohë jemi munduar që këtë 85 vjetor ta sillim pak ndryshe ditën e ditëlindjes së tij. Ne duam të jemi ne që i udhërojmë libra institucioneve të ndryshme. Për shembull, neve sot kemi ndërruar libra konviktit të gjimnazeve, kemi ndërruar libra shkollave, bibliotekave të shkollave, po mundohemi të dhurojmë libra nesër burgut të Grave. Domethënë, duam që Kadareja të jetë sa më pranë dashamirësve të librit. Ndërkohë që Brisi, ti vetë në detyrë ke pak muaj që ke hyrë? Disa muaj, po. Çfarë ke dashur ti sjellësh të shtëpisë studio? Dhe drejtuesja që ka qenë para meje ka arritur të bëj aktivitete kulturore, letrare, dhe unë gjëja e parë që kam dashur sa kam hyrë është të ruaj të paktën standardin e saj, sepse ka bërë një punë shumë të mirë. Unë doja që të afroja sa më shumë publikun dhe lexuesin shqiptar me Kadaren. Kadareja gjithmonë është parë si shkrimtar i vështirë, shkrimtar i mbyllur, dhe unë jam munduar që ta sjell në forma më, të thuash, më i pranueshëm për publikun. Ndërkohë flasim pak për kategoritë e vizitorëve që hynë në këtë shtëpi. Deri më tani, cili është pikësynimi juaj? Qëllimi im është që Kadaren ta shtrij në të gjitha gruposhat dhe në të gjitha shtresat. Dua që Kadareja të jetë i pranueshëm tek fëmijët, edhe tek ai brez që ndoshta kanë pasur frikë ta lexojnë sepse i është dukur shumë i largë dhe shumë i vështirë për ta. Unë krijoj aktivitete bashkë me stafin, krijojmë aktivitete që nga moshat po flas 7-8 vjeç që fillojnë të lexojnë, të mësojnë gjimnazet, ne këtu bëjmë promovime librash, kemi vizitor të moshave pak të thyera, ka shumë njerëz që interesohen dhe unë kërkoj që t'ja ngrit pak atë kureshtje. Mbetemi në këto 4 ditë që juve jeni të hapur për publikun, për vizitorët. Deri më tani a keni pasur një larmishmëri vizitorësh, kanë pasur shumë njerëz të interesuar për të parë shtëpinë e Kadares? Shiko, koha që ne po jetojmë pandemia na ka vështirësuar pak dhe neve gjatë kësaj periudhe ka pasur disi rënje dhe këtë ndjejmë më shumë ndjejmë te vizitori i huaj. Këto kohë, sidomos këto ditë, sa herë që neve anoncojmë lajme që muzeu është i hapur, ka shumë interes dhe ka mosha shumë interesante që vinë, që
që të vegjël dhe deri moshat e thyera. Tani do të kisha dëshirë që të vazhdonim intervistën me Guidën që keni këtu. Patjetër. Të falenderoj shumë, ndërkohë që ju them shikuesit të pasdites që të vazhdojnë të na ndjekin, pasi do të zbulojmë detaje shumë interesante nga shtëpia studio. Që shumë faleminderit që pranove të bësh guidën për shikuesin e pasdites dhe që do të na tregosh detajet më interesante të shtëpisë studio të Kadares. Dhe në fakt duhet thënë që në momentin e parë që hap derën, gjëja e parë që përballesh është pikërisht muri i timeline-it ku renditen të gjitha veprat e Kadares, por mund na e shpjegosh pak me detajet, lutem. Po sigurisht, siç e thatë edhe ju, momentin e parë që vizitorët hyn në shtëpinë të Kadares, gjëja e parë që shikojmë është pikërisht timeline-i. Ktu kemi të paraqitura veprat që nga viti 1954, i cili është botimi i parë i autorit dhe vjen me disa poezi të botuara dhe quhet Frymëzimi Djaloshare. Për të vazhduar më pas vit pas viti me botime dhe ribotime, në fakt në këtë faqen e murit kemi deri në vitin 1989, siç e shikoni dhe ju. Por nuk ndalet këtu, vazhdon sigurisht e pjesa e studios deri në vitin 2018. Që do të thonë ne kemi një mur tjetër me timeline apo jo? Po. Dekoj që duke parë murin ne shohim një periudhë specifike ku autori ka qenë më ku ka një botim, ka një fluks të botimit. Po, e vërtet. Pikërisht lidhet me periudhën i cili autori ka jetuar në këtë shtëpi. Dhe pikërisht ne mund themi që ka qenë një frymëzim edhe ky ambient ndoshta për autorin, mund përmendim disa vepra mjaft të famshme si shoh Gjenerali i Ushtrisë së Vdekur këtu. Në fakt Gjenerali i Ushtrisë së Vdekur është botuar në vitin 1963. Ktu kemi botime dhe ribotime. Ndoshta është bërë një ribotim i tij pra pikërisht në periudhën që ka jetuar sigurisht. Por mund themi që Gjenerali është botuar në 63-shin dhe gjithashtu është shuar në një moshë tepër të re. Gjithashtu Gjenerali është libri i cili dha një famë të madhe autorit duke bërë atë ndërkombëtar dhe është libri i cili është përkthyer në 35 gjuhë tuaja. E kuptoj. Ndërkohë që ne shohim që kemi kategorizime të librave edhe në anglisht, që domethënë është edhe për turistin e huaj. Sigurisht, kjo e bën më të aksesueshëm gjithashtu edhe për vizitorët të cilët kanë qenë të shumtë. Mund përmendim këtu edhe francez, gjerman. Jemi përpjekur që të jetë sa më aksesueshëm edhe për vizitorët, jo vetëm shqiptar, por gjithashtu edhe të huaj. Është informacion. Duke folur për turistët e huaj, unë do doja të të pyesja pikërisht për nacionalitetet më të shumta që hyn në këtë shtëpi. Ti besoj se duhet ta kesh një informacion të tillë. Sigurisht, vizitojnë ato francez, por gjithashtu janë dhe gjerman, italian, por dhe shqiptarët e diasporës. Gjithashtu kanë janë shumë dashamirës të veprës së autorit. Cili është sezoni që ka më shumë fluks vizitorësh në shtëpi? Sigurisht mbizotron sezoni veror. Le të themi që ai është sezoni më i frekuentuar jo vetëm në këtë muze, por në çdo muze të botës. Pandemia ka patur ato vështirësitë veta, por gjithashtu vizitorët nuk e kanë haruar shtëpinë e Kadares. Ndërkohë që çfarë masash keni marrë ju pikërisht për të sjellë vizitorin në shtëpi gjatë kohës së pandemisë? Sigurisht ka një numër të caktuar i cili nuk mund të lejohet më shumë se 10 veta apo grupet kur janë të mëdha. Sigurisht dhe maska është patjetër një e detyruar dhe distancimi fizik mundohemi. Kjo shtëpi është goxha e madhe, kështu që ka hapësirë dhe është është aksesueshme. Atëherë, unë po të lë të më drejtosh, si guid, dua të më çosh në vendin e dytë që do i çoje ti turistët, vizitorët. Okej, unë do i çoja pikërisht te biblioteka. Në rregull, vazhdojmë atëherë? Okej, shkojmë. Në rregull, Enxhi, ku po më çon? Atëherë, unë dua t'ju tregoj disa libra. Mund t'ju tregoj disa libra në këtë kontin këtu të cilët janë të karakterit albanologjik. Janë libra në gjuhën shqipe, të cilat janë dhuruar nga shkrimtarë të ndryshëm për autorin dhe për Ismail Kadaren, gjithashtu dhe për Elena Kadaren. Pra, kjo është biblioteka e Kadares. Kjo është biblioteka Kadares. Gjithçka që ju shikoni këtu është pikërisht ka qenë pjesë e shtëpisë edhe nuk është prekur as pak. Mund t'ju tregoj gjithashtu dhe revistat nëntorin, por jo vetëm, janë dhe revistat e huaja letrare ruse, e cilat inostrare literatura do thotë tërësi e huaj, ku në vitin 1989 Gjenerali i Ushtrisë së Vdekur botohet pikërisht në gjuhën ruse. Por jo vetëm, deri në vitin 1961 aty ka patur një informacion për jetën kulturore në Shqipëri. Është mjaft interesante. Për të vazhduar më tej me revistën tjetër letrare ruse Novoj Mir, që do thotë botë e re. Mund t'ja zbuloj le një këngë mjaft special. Po të ndihmoj atë. Këtu pas ka thesare, më duket. Ka thesare. Dhe kemi tre sektor të ndryshëm. Kemi tre sektor që lidhen me tre periudha të ndryshme të autorit.
është pikërisht sektori I parë I cili lidhet me Gjirokastrën, me Veglindin autorit. Jo më kot janë zgjedhur edhe dy libra, Kronik në Burg dhe Princesha Argjiron. Por gjithashtu janë shkëputur dhe disa foto nga albumi familjar I tij. E vërtet. Ndërkohë që kemi edhe shpjegimet pikërisht në atë anë të... Sigurisht janë në dy gjuhë, dhe në gjuhën shqipe dhe në gjuhën angleze, në mënyrë që të jenë sa më të aksesueshme dhe të kuptueshme për vizitorët. Kemi dhe më pas sektorin e dytë I cili lidhet me pjesën e mitit, mitologjia është mjaft prezente në veprat e autorit, unë përmendim vepra pafund. Në sektorin e dytë vlen për të veçuar, gjithashtu edhe një dorëshkrim I autorit, sepse kemi dhe material origjinal në dorëshkrimet të autorit. A mund ta shohim? Sigurisht, por nuk lejo që të preket. Okej, ne I respektojmë rregullat. Është Orestia e cila vjen e përkthyer nga frëngjishtja në gjuhën shqipe. Në sektorin e tretë, kemi pjesën e Moskës, lidhet pikërisht me faktin e studimit të autorit në Institutin Gorki për 2 vite, për gjuhën për gjuhë dhe letërsi sigurisht. Është interesant në fakt një botim I cili ai ka marrë kopertinën e librit të Majakovskit, ka vendosur fotografinë e tij, nëse ne mund të fokusohemi më shumë, dhe më pas ka daktilografuar disa poezi, e cilën u morën si bazë për botimin e librit I të parë, Frymëzimet djaloshare. Pra mund të themi që ai është libri I preferuar I Kadares në gjithë të bibliotekë? Po, sepse dhe faqet e fundit që mbetën Boshi ka plotësuar me shkrim dorë, dhe janë poezi mjaft të bukura. Vërtet një thesar. Vërtet shumë e bukur. Atëherë po e mbyllim këtë pjesë të bibliotekës dhe vazhdojmë në një pjesë tjetër? Po, sigurisht. Ne mund të vazhdojmë tek dhoma e studios. Okej, vazhdo. Drejtona Enxhi, të lutem. Po. Çdo detaj I shtëpisë është I kuruar dhe shohim shkrime në çdo cep. Është e vërtetë, është I kuruar me detaje. Mund të shohim pjesë dhe fragmente të shkputura nga libra të ndryshëm të autorit, por në këtë dhomë mund të përqendrohemi më shumë tek fotografitë. Është dhoma e Tiranës, janë disa fotografi të shkputura nga albumi Petrit Kumit, fotografit mjaft I njohur në atë kohë. Dhe unë do doja të tregoja ku ndodhemi ne pikërisht. Jemi pikërisht këtu. Është fotoja parë e kësaj godine. Kjo godinë është ndërtuar në vitin 1972 dhe është shpirt pas atij viti, domethënë kjo foto. Është një Tiranë krejt ndryshe, është një Tiranë krejt ndryshe ditëve të sotme, por gjithashtu e bukur edhe ajo. Megjithatë, unë dua të tregoj një pjesë mjaft interesante të shtëpisë, nëse më ndjek? Patjetër. Këtu ndodhemi pikërisht në pjesën e studios. Është dhoma më private, më intime e apartamentit. Mund të vërem bibliotekën, është ndryshe nga biblioteki sa po pamë në fakt, përmban libra në gjuhë të huaj, jo vetëm fronge, por gjithashtu në gjuhën ruse. Enxhi, mobiljet janë të gjitha të ruajtura? Janë të gjitha mobiljet që ka përdorur Kadareja? Po, janë të gjitha mobiljet të ruajtura. Pra, të njëjtë. Më thuaj që këtu ai ka mbajtur librat e tij, siç e shohim sot, kështu kanë qenë. Po, sigurisht. Por vlen për përmendur që këtu kanë qenë ato librat e verdh, siç quheshin për kohën librat e ndaluar. Prandaj rrezikon kjo hapësirë, e cila është disi më private dhe e fshehtë, ku ai nuk lejon të askënd të futet përpjesë Elenës. Mund përmendim Dekameronin apo Ana Kareninën, si dhe është një bibël e shenjtë, gjithashtu që është në gjuhën franke, përket vitit 1800 si botim, një botim mjaft I vjetër, pra janë libra që janë vërtet të vlerë. Por ne ndaluam tek Oxhaku, ç'u mund të thuash për Oxhakun? Vendi I preferuar ku ulem mëngjeseve, sipas nëse I referohemi librit të Elenës, ku e pamjaftueshme, ku e cilëson që ulem mëngjeseve dhe kishte si vendi I preferuar për të shkruar libra dhe aty ku e merrte ai frymëzimin më të madh. Vërtet shumë e këndshme. Shumë. Enxhi, afrohemi tek tavolina? Po. Ç'u mund të thuash për të? Atëherë, kjo është tavolina e shkrimit, gjithashtu shohim edhe një objekt tjetër që është makina e shkrimit, ku Elena merre me pjesën e daktilografimit të librave, por gjithashtu shohim edhe një çmim mjaft rëndësishëm, i cili është bashkuar shtëpisë më vonë. Është The Man Booker International Prize, cili është I pari ka fituar këtë çmim në vitin 2005. Është një çmim i cili jepet nga Mbretëria e Bashkuar çdo 2 vite. Dhe lidhet pikërisht me pjesën e përkthimit të veprave të autorit në gjuhë të huaj. Që Kadareja ja ka dhuruar shtëpisë së dedikuar. Po. Vërtet shumë interesante. Atëherë shkojmë në një dhomë tjetër? Sigurisht. Cila është e radhës, lutem? Është dhoma e filmit. Patjetër, shkojmë. Dhoma e errët, dhoma e filmave. Ç'u mund ta thuash për këtë dhomë? Kjo dhomë e parë ka qenë kuzhina, edhe është kthyer në dhomën e filmit. Ne mund të shohim një minutazh diku tek 3-4 minuta. Realizuar nga drejtoresha e arkivit filmit, Irisa Lezi,
ku paraqitet Tirana viteve 70, viteve 80. Librat e tij janë bazuar dhe janë realizuar filma, pra mund përmendim këtu si Dimri vetmis madhe apo Dimri i madh. Në këtë dhomë ne mund të shohim dhe disa foto të marra nga filmi i Elena Kadares, Nusja dhe Shtetërrethimi, pra i është dhënë dhe një hapësirë sigurisht Elenës dhe librit saj, dhe filmit. Shumë kontribut e Kadareja mbi kulturën dhe artin shqiptar. Vërtet. Vërtet shumë.